Shikues të nderuar të televizionit e UTA, mirëmbrëma, përshëndetjen nga studio për të gjithë juve që jeni duke në ndjekur në këto momente. Sonte në emisionin Fokus, tema do të jetë 100 ditë i qeverisë 23, po ashtu edhe funksionimi Ministrisë të Drejtave të Njeriut dhe të Pakicave, si dhe do të flasim edhe mbi rrëzimin dhe mundësin e re të një krijimit një qeverie të re, cila do qofte jo. Për të diskutuar në këto të gjitha tema, tëftuar kemi sonte Ministrin për të Drejtat e Njeriut dhe të Pakicave, zotri Fatmir Gjekan. Zotri Gjekan, mirëmbrëma dhe mirë se vini në studion e televizionit e UTA. Mirëmbrëma ju të në shikusë të në përcjelen. Zakonisht, muaj i gushtit është muaj i pushimeve. Si kur të ishte gjendja situata normale, do t'ju thoja si keni kaluar me pushime. Mirë po, në këtë gusht ishte një vap dhe nxehtësi e madhe politike. Si ishte ky gusht i juaj politik, kështu paraprakisht? Po, duke qenë gjatë në për këta rrjedha politike, që në mosh të ri, do të thotë gjithmonë kam qenë i përgatitur për situata të ndryshme, po edhe për këtë cila ka ndodhur, nuk kanë gjetur kur pa u përgatit edhe diçka të befasueshme, megjithëse pak e shpejt e keni përcjellë vetë dhe të shti atë epilogun e situatës politike e cila ka shku me votimin për mosbesimin e qeverisë me 19 gusht, në muajin gusht. Po, në fakt, qeveria e 23, kemi dy vite të paqëndrueshme, të themi kështu në skenën politike në Maltezi, por nga qeveria e 23, ne si shqiptar edhe prisnim mjaft më tepër se sa do thotë është bërë, por që flasim për 4 muaj gjithnjë. Si e shihni ju situatën e përgjithshme dhe funksionimin e kësaj qeverie? Sa ishte ajo efikase përgjatë këtyre 4 muajve? Për Maltezi, mas 30 gushtit 2020 nuk është më e që ka qenë, edhe nuk du tjetë kur më e që ka qenë në aspektin e kam politiko-shëqëror. Deshme, s'deshme, me gjitha të mira të kësia të kemi arë të inërshim, edhe në tëm që 30 gushtit ka qenë një tërmet politik në Maltezi dhe ka arë të inërshimi i qeverisjes mas 32 viteve. Ne nuk kemi qenë pjesë e saj qeverie deri në mars-prillit të kaluam, këti vetë, do më thonë, duke ditë ato parimet edhe dëtyrat se cilat e qeveri ka pas primare. Edhe ka qenë qeveri pak për shumë mund të me e formuar dhe kandidaturat në qeverit, ministrëve i pjesë e madhe kanë qenë të kishë ortodokse serbe. Edhe ne, shqiptarë, po edhe tjerë, dhe tërtë kemi naj një vit e gjysh në opozit, deri kur me një kontribut tonin të vogël, sa da që ka qenë i vocër, me naj që i kemi kontribut që atë qeverit të hedhe, me dhe ta formojmë këtë qeverin e re, këtë cila... Të 23-ën, më ra. 23-ën, që i përmëndimin tem me formimin e saj, po edhe sëtë, më në thëmë që ka qenë inkluzive, ku ka përfshit gjithë edhe subjekte politike, qytetare, nacionale, komësit, pjesën malazese, sërbe, shqiptare, bosnjake, bile, bile edhe kroati, cili nuk është i përfajsuar, pare në parlament ka qenë pjesë e qeveriet, dhe një farë mënyre tensionet janë parë. Janë parë, jo se a them unë, po janë parë në shoqërinë malazese që janë zbutë edhe kanë ra. Atëherën, normal, për 100 ditë një kemi pas diko një ritëm shumë shpejt, më në themë ndoshta përmi njimi, në që ose marim diko përmi njimi e sa pika janë apërru në për qeveri, ndoshta dhe ma shumë, më sti martësh numërin e sakt, por ka qenë që gjdo qeveri, gjdo më leda qeveri kemi pas 5-6 pika, 4 pika për të apërru e përfundime, vendime, dhe shtu që kemi jetë me ritëm shpejt. Deri në momentin kur ka arë të kjo përplasja politike dhe të kjo pastaj rrjedhe, acarimi dhe votbesimi i kësaj qeverie. Por, si pas mendimit tuaj, deri tani, ishte efikase? Pa tjetër, me një ritëm që kemi fillu, ju e dini, kryeministri ka bëjë një video shumë të shkurtër i cili me atë për 100 ditë, më të themë një gjë tjetër. Jemi dëshmitarë
Po edhe unë dhe ju dhe opinioni zjarë që Malizi në një periudhë para 30 gushtit në skenën nërkombëtare nuk është notu shumë mirë. Kur është fjala në aspektin e luftës kundër korrupsionit e tjerë e tjerë. Dhe aty ka pas një ngecje. Mas 30 gushtit ajo qeveri e cila mori në të fitoj pushtetin Malizi, dhe ai kryeminist i cili qet një vit ai i shkreti s'mund të kalojë festivalin, jo të shkojë diku për jashtë. Me ardhen e qeverisë së re dhe me kryeministin e ri, mendoj që e dini, ka qenë një dinamikë e madhe dhe në skenën ndërkombëtare Malinezia ka rikthy, mendoj që ndoshta në 15 vjet të fundit nuk ka pas një rikthim aq dinamik dhe aq shpejt. Duke filluar prej te Papa, duke përfunduar te Zelenski në Ukrainë, mos them në Brukselë, në Vienë, në Kroaci, në Beograde, në Shkupe, në regjione e tjerë e tjerë, do të ketë një dinamikë e madhe që Malinezi e ka rikthyer në skenën ndërkombëtare dhe ja ka dhënë një pamje tjetër. Por cilat janë ato benefitet e qytetarëve prej të gjitha këtyre që i përmendët? Benefitet normal që nuk mund të vinë direkt prej takimeve që mund të kemë me tuj, por imazhi është hapi i parë që jep shtetit në skenën ndërkombëtare, sidomos në pjesën evropiane. Dhe pastaj mendoj që vetë lufta kundër korrupsionit që për ta 4 muaj siç e kemi parë ka qenë arrestime të shumta. Ka qenë dinamike, edhe shumë gjëra nuk e kishim ditë as ne, sikur mos ishte ndërru pushtetin. Mendoj që pa përsëritur një herë Malizin nuk do të thotë që ka qenë kemi hyrë në një fazë tjetër, një fazë të re politike shoqërore. Për fatin e mirë, Malizi nuk do të ndroj kursin e vetë, pa marrë parasysh se me atë qeverinë e përbashkët ka qenë pak e rrezikshme, me këtë pa marrë parasysh se ka humbë besimin në parlament, po edhe me tjetën që do të vijë, Malizi i janë vënë themelët që nuk më të ndrojnë kursin e vetë euroatlantik. Pa marrë parasysh, mas atyne drizdrimeve të mëdha tektonike, politike që ka pas me 30 gusht, në duhet një periudhë. Faza e tranzicionit, mendoni është më e vështirë? Pa tjetër, dhe hypim në një fazë tjetër tre politike, ku asnjë subjekt politik nuk do të ketë më monopolin në pushtet. Ndaj gjitha strukturave, duke fillu nga qeveria, gjyqësori, parlamenti, biznesi e tjerë e tjerë. Por do të ketë subjektet ndryshme, të cilat kanë në programet e veta integrimin në Bashkimin Evropian, ku unë shoh që është shumë reale dhe Malizi mund të jetë antar i ri i Bashkimit Evropian në vitin 2025, do të thotë ta marrin atë statusin që të jetë antar e përhershme, do të thotë të barabartë me vende të tjera. Dhe e pastaj ajo faza bashkimit fizik mund vanoj një vit, në si vitit gjithë bashkimi fizik i vendit i tokës me vendet evropiane, dhe këtë shansë ne duhet të shfrytëzojmë. Por, kur thatë nuk do të ketë më monopol, ajo që në opinion dëgjohet shpesh është fjala që përsëri punësimet partijake dominojnë, si kurse edhe të strukturet e më hershme, do të thotë 30 vjeçare që ishin të thotë punësoheshin më së shumti në baza partijake. Ajo është vërejtur se është bërë edhe me këtë qeveri. Si e komentoni ju këtë? Nuk mund të... Këtu nuk e kam fjale ndoshta për shqiptar, por në përgjithësi për... Prapë se prapë është larë krahësohet matë për para. Mund të ketë, është edhe, thashë edhe është një elementin cili duhet nga dalë të një periud të afrë të eliminohet, edhe mund të ketë punësime për lepo, punësime të tjenë bazë të kriteriumeve edhe të afsive të punëtorve cilët njësër do të punojnë ose zyrtarve që punojnë në administratë. Por nuk mund të krahasohet me atë që ka qenë 30 vjetë, shumë largë. Në që ose ka pas një punësim, këto vite janë shumë largë në krahasim me mënyren, me metodat, se si janë punësu 30 vjetë. Me frigën, me pahup punësimin, ose me këtë, ajo frikë... Me kërcënime, me ndonë. Ajo frikë ka ikë, dhe njerëzit e shafë që janë më të lirë shumë, nuk kanë frikë për aspektin e... nesër punësimit e kërkimit punës e tjetja. Por ajo që është evidente në këtë administrat të 43-ën, do të thotë në qeverin, është punësimi i shqiptarve dhe vetë integrimi i shqiptarve në masë më të madhe, duke filluar nga vetë kryeministri që marrim do të thotë se është përfaqësuesi
Një nga popujt pakic, do të të shqiptar, dhe pastaj kemi dy ministra si asnjëherë më parë dhe në thellësi kemi shumë emrime të reja të shqiptarëve, gjë që nuk ka ndodhur më herët. Sa e lehtëson kjo funksionimin dhe ky integrim i shqiptarëve në pushtet apo në qeverisjet në shumë direktorate të qeverisë, sa e lehtëson kjo integrimin e vetë shqiptarëve por edhe realizimin e prioriteteve të cilat i kemi ne si popull. Patjetër, sado që një pjesë e cila ndoshta me ka pas dëshirë dhe të është normale të jenë pozicione ku jemi ne, mendoj që nuk duhet pas fare xhelozie, sot ka qenë fëmijë nesër është Ilmira, mas nesër është dikush tjetër, por mirë që të vëmë thëmjet, unë mendoj që me këtë qeverisje, shqiptarët të shëmërapën nuk do t'jen të marginalizuar në kryesh fjala në integrimin në pozicionet shtetërore. Në që ose 30 vjetë ti nuk i mujtë me pas një shqiptarë, në qofë drejtor hekurullet, qofë drejtor aeroportit, qofë një sekretari shtetit, qofë një drejtori drejtorijet të madhe për punë publike, ose një drejtori për të mirë detare, ose një drejtori tjetër. Ti nuk i mund 30 vjetë, pse shqiptarët i kanë majtë si një pjesë e popullësisë, ashtu si që ka qenë atë testimin ke keqef me pas ku ishit parë, keqef edhe ka dalë që shqiptarët kanë qenë gati me rëmë inferior. Me këtë që ka nëllë, ta është shqiptarët të integru dhe pjesa shoqërore e malazeze i ka pranu në fund të barabartë që shqiptarët mund t'jenë edhe kryeministër, pa marrë parasysh se është i partive qytetare, po në Partinë Nacionale mund t'jenë ministra, mund t'jenë në drejtori të mëlloja shtetërore, si që është drejtoria për punë publike. Ose si që është ministria të cilën e udhëheqë zë tri dukaj, sepse jemi mësuar që të kemi konstant vetëm një ministri dhe pak përfaqësus. Pa tjetër, mund të kemi sekretar shtetit në shumë ministri, ministri të financave, shumë që është një ministri matë mëlloja, ose ministria kryesore qeverisë, ministri të administratës, ministri tjera, tjera, drejtori kështo në për ministri të nërshme. Edhe të kë investimet kapitale, që është një... Por nuk është asgjo që kemi marë atër qka faktikisht në ka taku 30 sa vite. Me këtë këtë ministrë dhe me këtë qeveri ne kemi marë atë faktikisht qa realisht shqiptarëve e deshti apët. Gjithë volë krajnë tonë kënë fitu pakicat tjera, pakicat bështjake. Që ose ta kanë pas 2 depotet herë në kalumë, nëse 3 në 2, ata kanë fitu 5 fjerë ma të persona. Dhe me hënë gjithë mojë në kra se duke qenë që shqiptarës kanë qenë bashku një listë. Qa ka dhonë kërë mundësi, një mundësi që kjo qeverisi ka dhonë një mësim të mirë shqiptarëve, që nesër, mës nesër duhet të jenë me të bashkuar. Bashkuar për të fituar këtë shka kajtër. Por pikrisht në këtë qeveri, ata janë të reguar shumë të jo harmonizuar në mes vetës. Kemi pasur do të totë në qeveri ministrin i cili ka përkrahur, për shambull të këvendimi me kishën ortodoxe serbe. Në gana tjetër kemi pasur ministrin i cili lëshoj do të totë qeverin. Pastaj në parlament po ashtu kishim situatet të ndryshme. Njëri deputet nuk voton, tjetëri deputet të voton rëzimin e qeveris, në gana tjetër kemi liderin e ashës i cili thot unë përkrak të qeveri dhe disësi një disharmonizimi të gjithë liderve të cilët do thot përbëjnë strukturën kryesore të shqiptarve në Maltëzi, strukturët politike. Si do të vjoj kjo situatë? Në aspektin ajo që ka mund të temë për qeveri është prep ma vogël, ajo votimet për në këtë kontratën në kishën sërbe. Por në përgjësi të regon një disharmonizim. Shumë ma vogën në krasim me votimin në parlament. Votimin në parlament për mëndimit e më shumë më i madhë dhe politikisht mesajin që e jep shumë më i madhë më i ronë dhe për vëprimin tim mëndaj që si do që qoftë dhe në qoftë se s'kishtë të qenë kryeministër dritonit, kishtë të qenë Luis Shkeli, Mazenga ose dikush tjetër, unë pozitë deputetet kishe pas shumë shtirë të votoj kuna i kryeministrit që është edhe me sigurin nuk e kishe po. Por që e cili ka mëndimit e veta dhe veprimit e veta qilat duhet pa marrë prasysh në përcjenës në përcjen duhet për ti respektu, ashtu si ata me nëjnë. Pjesa ma madhe shqiptarve në kjo se
marim shumicën shqiptare, mendoj se nuk ka qenë për edhe me një sondazh që keni bërë ju si televizion, mendoj më duket se shumica shqiptare nuk ka qenë për ta rrëzuar. Shumica ishte pro qeverisë. Po, ishte pro qeverisë, jo për të rrëzuar. Dhe pa marrë parasysh si ka qenë epilogu. Ajo ishte rrëzuar edhe pa ne. Ishte rrëzuar edhe pa votën e tyre, e dy shqiptarëve ose që votuan kundra. Dhe veproj që mendoj që edhe Genci ka vepruar mirë, deklaratat e mia po edhe të Nikës kanë qenë që jemi për këtë qeveri, për mos të rrëzuar, edhe djemë që kam dëgjuar edhe lidhën demokratike ka thonë që do të ishte i abstenuar në votimin për qeverinë. Po, por kur jemi tek do të thotë lidhja demokratike, ata konferencën e kanë pasur në një mas të madhe edhe si reagim negativ ndaj qëndrimeve tuaja, të cilët thonë se nuk përfaqësoni mendimet e tyre. Dhe në deklaratat e tia të fundit, duke aluduar tek ju, thonë që duke përjashtuar periudhën derisa ishte deputet, do të vërtetojmë se nuk janë të sakta aq më pak të sinqerta. Si e komentoni ju këto deklaratat? Me të ndajtën nuk do ishe marë fort, mendoj që nuk e kanë pas keq me koalicionin tonë, se kanë pas keq me Partinë Demokratike, mendoj që mund vjen keq si në këtë bate për kjo paknesi ka kulminu me zjedhjet lokale, në qenë dhe ajo ka ardhejte ftofja marrëdhënieve me partnerët, me gjithë se unë i kam lutë të tjenë zbashkut një listë, të jemi zbashkut, në listë në cila është fituse, cila ka qenë fituse në zjedhjet lokale, por normalen që kur shko mëndimet e veta, subjektit vetë dhe për nështu si menojnë ta dhe për mujën legjitime. Thashë, vjen keq që ka arte aftofje, por nuk të ishe marrë shumë, mendoj që kemi pas një bashkëpunim mirë prej në vitin 2011 deri në 2022, me lidhën demokratike, më vjen keq që ka arte të ajo, ato din vetë pëse nuk kanë qenë pjesë e koalicionit lokal në qenë. Thash, pa marrë parasysh dëshirën që unë kam pasë të jemi bashkë, po dhe për unionin, por s'ka rëndësish do merë me qështje, pak rëndësish me shteja, unë do merë ma shumë me qështje që kemi për para, dhe që në pretë nesër para, dëtyra që janë shumë, mëndaj që shumë shpejt në tërkasin dherë, edhe ku duhet faktori shqiptare, subjekt shqiptare duhet të jenë shumë të përgatitura nesër, edhe për situatën cila është duke rrjedhë, po edhe nesër në që ose vim dhe të zgjedhjet parlamentare. Të cilat si duket janë, do të ndodhin, të është i mbrenda... Të është i, a janë për 2 vite, a janë për 3 muj, a janë për 6 muj, po unë është tira shasi mund të kemi këtë një qeveri cilë të zaqojnë fund mandatin, mëndaj që i fështirë, mas shumë të shafë që zgjedhjet mund t'jenë shumë shpejt, mund të kenë janë disa që i kam përmenë, disa varianta cilat mundë ndollin që të kemi qeverisje tjetër, teknike, mundë të kemi qeverisje të koncentruar për i gjithë subjekteve, që mëndaj që pak mundë të kenë mundësi ndollë, mund të kemi qeverisje të shumicës se cila ka qenë fituse me 30 gosht, mund të kemi shumicë edhe kësaj anë se cila ka rëzu qeverinë, në mënë cila rëzoj qeverinë. Dhe të vëtë të gjitha kombinatorike të vazhdojnë të jenë opcion. Ate që thashën në fillim për që monopolet politike janë zhduk dhe nuk ka monopolet politike, por në gjitha këto duhet të, se në përket neve, ne duhet të jemi vigilant dhe të jemi sa ma shumë bashkuar. Një pjesë shqiptarve shëtë të shumicën e shëtë bashkuar për një të ardhme, edhe më nëjë që kur thëmë shumicën, thëmë që shumicën është 60-70% e shqiptarve të jenë në bashkuar, nuk për thëmë informata ma të hëllësishme, ato dhe ilam për... Mendoni që kjo situatë vlenë për zgjedhjet parlamentare, apo jo? Por parlamentare... Nëse ndo të ndodhe. Kur flasë për bashkimin e faktorit, më nëjë që pikrisht kjo qeveri në ka dhonë këtë mundësi edhe në ka afru që t'jemi bashkë. Kur kemi qenë bashkë, atëherë kemi fitu. Veprimi jonë ka qenë një përbashkët në këtë qeveri. Dhe më thonë, kur thamë i përbashkët, pa marë prasysh, partnerët e mi e kanë ditë në gjithë do hapë vendin që e kam lëshu para kohet. Asë se kam zgjat një ditë, pikrish ka mund të amaj edhe i mujë. Do të kishit konsensus për bashkëpunim në mërata qeverisë? Një ditë
si jam e mnu minister, nese me në kam shumë e deputetit partnerve të mi. Pa marë prasysh pak nëjësin, thash nuk dëfutim. Mira, ajo shkon me automatizm. Thash, pak nëjësia ma shumë ka dalë nga zjarët lokale ku kanë nëllë mërqin, thash për fatin e keq, për që me bëtë, që cili zgjethë rrugën e vetë. Kënë pas mundësi tjenë edhe para zgjedhore, edhe pas zgjedhore, tjemi së bashkët, për thash, Në regull, pak nga keni intriguar për këtë bashkëpunimin e mundshëm në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por si të qoftë, s'do të insistojmë. Do të kalojmë tek tema tjetër që ishte mollë sherri e rrëzimit të qeverisë Abazovic, ashtu siç kemi dëshirë, apo siç e quajnë kështu në aspektin mediatik më tepër. Pse pikërisht nuk u gjet një konsenzus për të shmangur këtë pikë, apo pse u shty kaq herët kjo pikë për të diskutuar, pasi që veç, për të miratuar, pasi që veç dihej se do të krijoj këtë situatë? Kjo nuk ka qenë një gjë e panjohur për gjithë përbërësit e qeverisë, edhe për ata që na kanë përkrah, nuk kanë qenë qeveri, e kanë fjallën për Partinë Demokratike Socialiste. Jo ka qenë pjesë e kontratës marrëveshjes, në shkrimi i kontratës me Kishën Ortodokse Serbe. Absolutisht që nga nëntori. Në publike. Edhe në kontrat, e në nënshkruar, edhe nga Partia Demokratike e Socialisteve, edhe nga gjithë neve që kemi qenë pjesë e qeverisë, pakicë, dhe nuk ka pas gjë në qeftë. Momenti cilin ka në të nënshkrimi, për mendimin tem, ta është të lëmë kohës për atë se si ka, si do të rrjedhin situatet politike, mendimi im është që ajo ka pas lidhen nënshkrimi kësaj me paketën e gjyqësorit. Dhe të të haptës partner në kanë, në dhejti ku në kanë dhanë një farënyret këtë si pjesë e marveshjes politike për qeveri, një këtë pikë për ta ecë ma gjatë me votimin në parlament, me pikët që të kanë bëjë me gjysorin, kanë pasi si kosh që të nëshkrujnë këtë kontratë dhe të ecë ma gjatë. Dhe për mëndimin temë, ma normale, kanë qenë votimin në parlamentë shumë më rëndësishëm integrimin Europian si një kontratë me organizatë fetare, në këtë rast Kishë Ortodokse Serbe. Por që edhe kjo dështoj? Unë kam qenë takime edhe atë përmendimin tem se për këtë opinionit shqiptar nuk ka nevoj të brengoset as për prona, as për atë, as kur gjo. Kështu përmendimin tem që ndrojnë punt, Kishë Ortodokse Serbe ka qenë një instrument e cilën pushtetit dhe me 30 gusht e ka majt, ka lujt, i dini vetë ju në quë, ato protestat pajësore të atyne besimtarve ortodoks për ndryshimin e ligjit i cili ardhë i kontribuaj shumë për të ndru qeveria. Dhe Moni Zi ka pas shumë një periudhë 30 vjeçare edhe mundësi dhe kohë për të bërë Kishën Ortodokse. Nuk do të thotë se aja e proces është nalë, si e kanë bërë Maqedonët. Dhe për të ndihmu financiarisht dhe për të dhënë Kishës vetë Ortodokse malazeze për ta afirmuar, apo në gritur. Nuk e ditë se dhe ne kemi Kishën Ortodokse Autocefale në Shqiptare. Unë bila shpesh herë për menë që këtë dhe në takimi me ta. Por, më nëjë që ka qenë një gabim, fatalit cilin në fondë ka kushtu dhe humjene e pushtetit me 30 gusht. Por, pa marë praqështë dhe, kur flasim për këtë organizatë fetare, cilë atë qëve të Kishë Ortodokse Serbe, Shqiptarët kanë drejtë të kejnë rezerva. Duke ditë se kjo organizatë fetare ka qene implikuar në luftat dhe në krimet që në bëmë në Kroaci, në Bosnjë, në Kosovë. Dhe kur e qyrin, kur ju përmend, Kishën Ortodokse Serbe, njëherë të reagojnë me drejt, tash me drejt. Si që edhe unë me përpara kam reagu, por duke qene ta pozita atjeri kam qyrin ma nërshë e punt dhe duke qene afrë integrimit në Bashkimin Evropian dhe procesit cilën Malizi duke jetës, atëheran në dalin që shumë gjara mas 30 viteve që i duhet jo për ti harruar, por për të mos ndodhë ma dhe për të ecë për para me procesin integrimit dhe nese që i qyvetarët jenë barabartë. Dhe për mëndimin tem, këtë kishë ne kemi hedhë në kornizë e ligjore, atë që mëndajon. Malizi për te ka qenë një tokë qilën ulqinak të qyvin Hali, dhe ajo ka ngritë, ka vunë Kisha ku ka pas jefë, ku ka pas dëshirë, pas i lenja, pas një kontratë, pas një obligim, pas kur gjionë. Unë mënajë që me kontratën që është bërë, përpustje
me diçka thojnë me nuk është me gjykat me ligjet e thotë me preambulën nuk janë dakord të shqiptarët me preambulën dhe me lenin shtat nuk është pjesë obligative e kontratës edhe e qeverisë preambula është pjesë si jep por që merr për bazë vitin 1219 dhe këtu shqiptarët do thotë mendojnë që tokat të rrezikohen aty ku janë mund të na shpjegoni atë pse ishit sepse ju ishit zëshëm për këtë kontratë. Ligjet e Malizisë. Mund ta shpjegoni juve. Në pjesë tjera do të thotë çdo ku shkruan se kontrata është përputhje me ligjet e Kuvendit të Malizisë. Çdo do të thotë çdo ne. Dhe ligjbërësi është Parlamenti i Malizisë, ekzekutuesi është qeveria. Nuk është kisha. Ai që dikton ligjmërinë dhe kësaj kontrate është qeveria, parlamenti, jo kisha. Në çdo moment qeveria, shteti, nëse ekziston vullneti, nuk do të lajnë këtë rëzët fitare të bëjnë që ka bëjnë. Edhe pikrisht në këtë aspekt, unë gjithmonë e kam qyrë. Kjo ka marrë të ashtile të njoftimin. Edhe çdo gjamë që do të bëjnë, duhet të identifikohet. Dhe i tash nuk është identifiku, nësë një veprim. Duke fillu, kishën, pe përmenë me dini dhe jo, kishën Rumin, që në ka bëjnë, objektet në për liqe, organizimet e tjera, organizimet e tjera, të cilat janë ekzistuese, sepse ato i mbrojnë me shumë... Me kontrat ka marrë obligimet e veta në shtetit, dhe në ligjeve të shtetit. Nuk mundet më kishë vërdosë e sërbët cilat si usia vërvara. Por qka do të ndodhë me ato objekte që përshembull në ujzdhesat e krajes, ekzistojnë? Një piesë e tyre duhet, normal që ne do të merim me këtë punë, se kjo është faza pare, është epizoda pare e filmit, filmi ka epizodën tjetër, cilin do të vazhdojmë në kërkesat tona që kemi pas me këtë kontratë nuk e nalë. Mëndim jem për me hek ishën Rumin, ishtë i njajtë. Mëndim jem për me hek ato, për mas me nërtu në ishu ishtë i njajtë. Nuk ka nëshu. Vetëm, në duhet tash në bazë të ligjeve e tjere e tjere. Kishën Rumin ka masë 10 vite, e ka, ose, diku, masë 10 vite, e ka vendimin për mu hek. Në bazë të akt vendimit të cili ekziston i drejtorisë për punë të inspekcionit dhe pra që vetë thatë e parashëh heqjen e kishës, ku qëndron problemi pse nuk hiqet ajo? Nuk ka pas vullnet politik nga qeverisë që janë mbërparme. Mendoni se ka ardhur vullneti politik? Atë që kam vjen keq me u me gjithë thash, me gjithë respektin me partnerët cilët i kemi pas edhe prap nesër, nuk tham se zëllit kemi partnerët kërë fjallë për partinë të politikës socialiste, por këta janë fajt të qeverisës përbarme, ata e dinë edhe zogun ngem, kushe ka që kishën rëmi, në 2001, kushe ka leju, kushe nuk e hek, sa vjerë shqiptarë të qojnë fjallën, sa herë kam folur në parlament, e deputetit tjetër, e tjetër, e tjetër, njërë mledhën në shkrime për të hekate, për ishujt në licenë, për objektit tjera, kushe ka shkru në katastrë pjesën e malë të tyne, 30 vite, nuk bëlla nuk kemi qenë në shqiptarë që kemi pas dhe e të shumë katastrë, po përkështë e qeverisë e cila ka ra me 30 gështë. I ka shkullu një pjesë madhe në katastrë, pjesën e madhe ty në ka shumë katastrë, edhe bile atë që amjen keqë që edhe një subjekte cilat janë qoftë dhe social-demokrates, partia social-demokrate, partia kja SD, SDP, ose më në temë kështu, po qëtë i kanë pas të ashtëta institucione, shërbimin e katastrit, cilat i kanë shkru një pjesë të madhe tyre në katastrë. E të shti, me këtë kontratën në duhet atjera në kisha hidhe në kurnizë ligjore. Kusë thëmë kurnizë ligjore duhet të identifikohet. Nuk ka nërtime më paleje. Nuk ka, dhe të tëtë, sjellje të pa kontrolushme, si drejme tani. Duhet të merren lejet, duhet të merren obligimet në shtetet në ligjive, atjera të vazhdoj ma gjatë. Përsa i përket pronën të mirave kulturore, këto, që thotë dikosh për në bajnë kalon, shasrat e, mëndaj që nuk ka nevojt brengoset, aty do t'jem edhe unë bashkë me qytetarët, një sajsime për para që i kemi mbrojt, do të vazhdojmë t'i mbrojt, nuk ka nevojt. Të shti, do t'ket elemente cilët mënyrë të pa kontrolushme, ose mënyrë ashtu të një anshme, jo ligjore, vine e... Tentativa që të bëjnë. Por, kam gjithmonit fjalla pa dokumente. Me dokumentet e janë trujten, aty është qështje e mbyllur, shasi, kalaja, tjere, tjere. Ajo që ka është më rëndësishë që truhet një pjesë, të ashti kompati e në kraj që kanë shkujë e organizu, me gjithë se me vënes, është dhe ashtë organizuar me përbara, jo tash kërë është bëhë kontrata, kanë pas ko i 10 vite, nalin aty, mësë të vinë, e të rëgullojnë, e të therin aty, prekin, por s'ka rëndësi,
kur nuk është vonë. Merësi që është bërë diçka. Kur nuk është vonë, edhe ne do të jemi përkrah tyre, edhe gjithmonë do të jemi përkrah atyre që mos preken ata të mirat kulturore, jo vetëm shqiptarëve, po edhe të popujve të tjerë në Malzi, qoftë bosnjakëve, malazezëve, kroatëve. Gjithmonë duhet vetëm vullneti i mirë kush do të jetë qeveri ta kontrolloj këtë kontratë dhe ta marrë në kontroll organizatën fetare që janë quhet Kisha Ortodokse Serbe. Po edhe të tjerat. Jo vetëm këto, edhe të tjerat. Edhe të bëjnë të ketë një barazi ndërmjet. Ne kemi ligj liberal i cili lejon të formohen organizata fetare me 5 veta, 6 veta, ashtu që të shtojë ka mundësi që Kisha Malazezë nesër të ketë kontratën me shtet. Por a ekziston të një garanci e cila do të që thotë që kishat pronat shqiptare nuk do të hyjnë në katastër të kishës ortodokse serbe? Normale, është mirë. Kjo është brengosja kryesore. Ja, nuk është çështje që duhet diskutohet. Kur është fjala që mos kur e më shumë potencojmë shasin ose pjesën e Kalat. Është mirë kulturore, është në katastër e mirë kulturore, edhe është pronë dikujt tjetër. Jo në caktuar në pronë. Njën pronët e cektura, vetëm duhet të jemi vigilent që edhe unë menaj që të ashti pra pa marë pra asysh menaj që presioni edhe ata qka ka ndollë, qka ka bëha Kisha Ortodokse Serbe, ma për para, nuk do të bajtash. Mendimi im është. Si mendoni ju, për shembull, liturgjitë të cilat çdo 5 maj, 4 maj bëhen për shembull në kraj tek kjo kisha e Shenmeris, apo për shembull tentativa të cilat ishin që të mbahen liturgjitë në shas? Sepse ato janë të kohës së tashme. Në pjesë individuale, në pjesë individuale, si individ individual, tash ti kemi pas, më duket korrekt, dhe nuk kanë marrë leje, por kanë shkuar në pjesë individuale. Biku 10 veta, pjesë individuale. Si organizimi individual? Individual. Pjesë individuale të është aty, mendoj që kur shkohet individuale do të jetë, por allaja nuk ka nevojë të kërkohen, por hajde, pjesë individuale mund të shkojë dikur si individ, që të kushtë anë mund të shkojë të një... Por ata janë klerik, dhe për sëri përfajsojnë diçka. Në pjesë individuale dhe të thotë se mund të shkojnë edhe ne në për objekte tjera ata, por prapë se prapë, pajtohëm me ju, nuk ka nevoj të shkoj diku ku ishtë të kusht tjetër më stamarin për kajtës. Që të drejtë për drejtë është... A për pun tjera, pun të njërë të organizume, dhe për qështje prënësore, këta, të janë qështje që mënaj që nuk kene nevoj të diskutojnë. Ti kthejmë edhe pak kishës në majet e Rumis, sepse theksuat edhe akt vendimin i cili ekziston. A do të ekzistoj, do të thotë në këtë periudhën e arshme, nga dita nesër me të themi, një vullnet për të zbatuar këtë akt vendim nga drejtoria e inspekcionit. Që të heqet ajo në vonë shërë? Që është të ne, edhe të ne, duke fillu prej edhe të onë, në një një që adajnë edhe për edhe shqiptarë tjerë, që është në politikë edhe në jetën private, në për ojëqyë e tjera tjerë, në që dajmë jetë i mendim. Ne nuk do të ndahim nga kërkesa jonë për ta... Jo, pëse ajo kishë në pengon neve në mision të ështëti. Ajo është disa kilometra larë atje. Por vetë figurimi i saj në të vend, ku nuk i duhet kërkuj kur zhjo, se atje nuk ka njerës që shkojnë të luten, por simbolizon Miloševićin, qili e uvu në kuaj Miloševićit, dhe simbolizon një të keqe për të reguar dikur se ka, në thonë, fuqi ndaj dikuj tjetër. Ka një simbolizim shumë të keqë. Përmënojt atë që shkojnë në dikush tjetër, i bërësive fetare tjera, shkojnë në bënjë një rinjë. Përshëto që përmënimin të emi është ma mirë, që të hiqet dhe i vend bëhat një park i bukur për gjithë njerës që dojnë dalin nesër në bjeshkë. Atëherë mund të presim, do thotë në të ardhmen, do të përcjellim aktivitetet dhe të presim se do të ndodhë ndonjë iniciativë që të shmangët dhe të bëhet ashtu si që e theksuat një park. Në gjatë tërë këtyre proceseve të cilat ka ndodhur me qeverit qofte 42 apo 43, e cili ishte roli i faktorve ndërkomtar. A ishën ata sa e mbështetën qeverin, konkretisht qeverin tuaj, Abazovic, sepse keni pas edhe ju vetë një sërë aktivitetesh dhe takimesh me ndërkomtarët? Kjo qeverisja ka pas një përkraje shumë madhe prej faktorit ndërkomtar, kur tëmë shumë madhe, shumë të madhe, pa rezervë, dhe jo vetëm kry ministri, po dhe ne tjerë si ministra kemi pas takime të shumë të e kënim vrejtë dhe jo, me
gjithë pjesën diplomatike në Malzi, po dhe në organizatet tjera, duke fillu me Kumet Bashkume, me OEPSE, me ONDP, me dhe tërë gjithë atë që janë në Malzi, kemi pas praktikisht unë në ministri me ta, duke ditë se ishte e pjesë e drejtëve të njeriut, dojnë që janë shumë të ndjeshme, dhe sa më afrë që afrojmi Bashkimit Europian, integrimit, ata shumë më tepër potencohen. Dhe unë më nëjë që pa marë prasysh, Bashkia në Kombëtare vazhdojnë të përkrahë marinezi në rrugën e vetë, në integrimin Bashkimit Europian, por disa punë duhet neve të i kryim këto, si në mos kërë ishë fjala për votimin në atë që e ceket jo pak më mërbara, të ashti në shkumës kontratës nërmërish marë iniciativa për ta hjedhë qeverinë. Me gjithë se në dëshira Vullneti ka qenë për të vazhdu votimin në parlament për të mëri 2, 3 ose 3, 5, të ashti për këtë moment aja është largu pak, ju e dini që në parlament gjatë diskutimit nuk është potencu fare kontrate me Kishën Serbe, ka pas një diskutim komplet tjetër, një tem tjetër ditore, ku ka dominu tema lufta kundër korupcionit dhe krimit organizum, e jo kontrata Kishën Serbe, dhe të ashti nuk do në fjalë shumë, opinioni vetë do të vlerësoj, atës e si ka rjedhë, dhe si ka ndodhë, të ashti e kemi hum pak mujë, për prapë se prapë nuk kemi hum rrugën. Rrugën nuk e kemi hum. Ate me sigurisë se kemi hum. Ate me sigurisë se kemi hum. Rruga vazhdanë. Në është ta kemi hum pak disa mujë kohë, por rruga për integrimin Europian më nëjë që vetëm që është forcu, jo do pësu. Po, në këtë kontekst do të lexoj edhe deklaratën e Vladimir Bilčik, kryesuesit të delegacionit të Parlamentit Evropian për bashkëpunim me Malin e Zi, i cili thotë se politikanët duhet të mendojnë më pak për vete, më shumë për interesat e shtetit dhe të qytetarëve. Nëse vazhdon kriza politike dhe institucionet nuk do të punojnë, nëse gjyqi kushtetues nuk deblokohet, duhet të shtrohet pyetja se a ka Mali i Zi kapacitete evropiane. Ai porositi po ashtu se ka krijuar vetë Malizi, ka krijuar vetë problemet me të cilat për balafaqohet dhe se duhet të gjej zgjidhje. Si e mendoni ju? Por, të është shumë thjeshtë, është i kemi, normal që i të është, në kemi qenë pushtet, kemi pas për krahen e Partisë Demokratikës Socialisteve, dhe kemi anë një situatë, është i kemi qeverinë e cila ka hum besimin parlamentës. Nuk kemi gjykatët të është i delë në pension një gjykatë si gjykatës kushtetuse dhe nuk i kemi të kompletuar. Nuk i kemi të zjadur përgojnëlar shtetënor. Nuk i kemi të zjadur këshin lartë drejtsis. Nesër në kjo se edhe kryetarja parlamentit mund të shkarkohet, nesër është me dy... Meten Boshnjak, si ju shumë të dyret, nuk karen si pak. Por përsëri mund të krijohet në ngërçi politika ashtu siç ishte para aprillit. Atëherë në metën që vetëm presidenti i cili qenë ka funksional. Dhe është funksional. Dhe presidenti me automatizëm simbolizon Partinë Demokratike dhe Socialistëve. Është funksional, po. Dhe të është shumë më nëjë që nuk ka fart fjallë. Por pa marë prasë është atëherë më nëjë që duhet të vazhdojmë bisedohet, tullet, bisedohet, për ta shblokuar, si në mësë është fjallë për shblokuar rrugën e integrimit. Më nësi është rrugën e integrimit në Bashkinë Rëgjanë, se qeveria njësër teknika, ose atë që e thalë, që këtjo që i të qyrim për momentin, pejtojmë atë bilë që i të qyrim interesat i rëtonët, pastaj, më nësi për momentin duhet i të shblokuat kja rruga e integrimit në Bashkinë Rëgjanë, pasi që i kemi si kusht paketën e gjysorit, edhe atyre në kjo se ne këtë e krymë, atyre në kemi faktikisht edhe rruga është hapër. Një numër i madhi deputeteve, si do të zgjithet kënë ngërç politikë, si do të zgjithet këshili i gjyqësorit edhe i gjykatës? Po, një pjesë e madhe subjekteve, ata që janë nërën me nërën matë madhë se ne, që kojnë nërën matë deputeteve, hypin edhe normalisht i traktojnë deshte, deshte për ta mërinja të numërën bëhet ajo trekti politike, që është legjitime kur del numri në parlament, dhe gjithë të ashti e masin qëka mund përfitojnë këtë moment, qëka mund përfitojnë pozitët e veta, që o për votimin në parlament të paketet gjysorit,
po që ofë njësë edhe në Siverisi. Edhe kështu i janë intereset partijakët që ka jërë shumë e blokojnë të subjekteve cilët e blokojnë këtë pjesën e cilët shumë ma nevojshme për ne. Dhe të kalujem të një të pak të kë ministria juaj të cilën e drejtoni. Sa keni arritur të kryoni dhe tot aktivitetet të cilat janë të mirëdhilta? Ju keni një sektor edhe të drejtet e njeriut, por edhe të drejtet e pakicave. Në këtë këndvështrim dhe të ndalem të këtë drejtet e pakicave. Sa keni arritur ju që të bëni gjatë këti mandati dhe cilat jeshen prioritetet tuaja? Sepse gjithë një bëhet fjalë për 4 muaj. Për aqë që shkurt, sa ka qenë, e keni parve të dinamiken e takimeve dhe organizimeve që kemi pasë për 4 muaj, ka qenë shumë e lodhshme, me të thonë drejtën duke shku prej pozitës deputetit, cili e shpak pozitë cila nuk ka shumë obligime. Në ekzekutivë në qeveri, është dalimi madhë, është në qoshtë të më marë sërëzeshtë për punë, dhe e keni parve dhe vetë, kanë qenë aktivitetet pa ndalshme, me përfajsu si dhe mas permanent trupit diplomatik ose përfajsuzve partnerve tonë evropian, cilët kanë pas atër qka shushtinje më nëzezë dhe pret, ku janë dhe shqiptarë pjesë e kësa shushtërije, edhe nena preken kja, janë drejtet gjinore. Kjo është pika parë cilën duhet dhe barazia gjinore. Apo është kusht për të cilin... Pa tjetër. Më të për është kusht të dëshirë, më ndovë. Une, përshki, mu dhe më shtyrë. Dëshirën e kam pasë, por ka këtë edhe i shtytje edhe ma madhe, që për me qenë pak edhe ma të relaksuar kure kemi edhe këtë kusht edhe për krajnë e tyre për barazin gjinore. Aty paketa barazin gjinore dhe do të du të kryhet. Për shumë kemi rast në kontakte me ta, kemi rast që në Britaninë e Madhe, ta ka një ministri për gravë. Ministrinë e grave. Për të drejtët e grave. Ministrija për grave, është pa. Edhe të është ne së pashkome gjatë, por ne duhet paketen e ligjeve për Brazilë gjinore duhet ta përputhi me agendën evropiane. Pas ne kemi edhe pjesën tjetër të pjesës të grupeve LGBT, cilat kajnë shumë më rëndësi të hujtë, kërë është fjallet e integrimi të në shëqëri, pa marë pra sërë se njështë, edhe unë bëllaja kam pasë herën e parë vështirë, takohëm herën e dytë, herën e parë, po pastaj për disa takimeve, cilat kemi pasë, pastaj kam kuptu që ata njerës cilat kërkojnë punë, kërkojnë integrim në shëqëri dhe kërkojnë dretet e veta, si që kërkojnë gjdo pjesë tjetër grupeve etnike ose grupacioneve tjera që janë është të këtë rast. Edhe, pastaj, të këpakicat, mendoj që është pak ma letë puna, është pak ma letë, këta janë pak pjesë ma të rëndë cilat duhet të punohet, pastaj kemi ligjin për diskriminimin cilat duhet kryet dhe në fund vitit, këtë vit, duhet tjetë me anë shtatorit ose të tëtorit, duhet tjetë propozimi ligjit në qeveri, për ligjit për diskriminimin cili hynë kapitullit 34 dhe hynë në pjesën në integrimit që është si kusht për të vazhduar procesin integrimit. Për pakicat, aty kemi qenë kontakt me gjithë Këshillin Nacional, unë i kam pasë takimet permanente, edhe mendojnë që duhet për t'i shtyrë, mendojnë ka qenë që edhe shumët që i marrin Këshillin Nacional t'ju shtohen, t'ju ngrisin, a i shumë t'vogël, t'kejnë aktivitetet më të mëdha, duke ditë se kemi pasë shumë vrejtje të fondi i pakicave, ka shumë vrejtje, ka vrejtje jo vetëm nga Këshillin Nacional, ka vrejtje edhe nga kontroli lartë, dërëja, pa i thamë kështu, ka vrejtje, shumë vrejtje, për se si ndohen mjetët. Kemi dhe ne që ndohen mjetët nga Ministria, ndikorat 1 milion e gjysë, por ata nuk janë gjitha, janë ndohen në sektore, ndikorat sektori për invaliditet, sektori për rëmbë, sektori për LGBT, ose janë ndohen në sektore dhe nuk i kapë këtë sektorin e pakicave. Kurse fondi për pakica ka i shumë të madhe, por nuk kanë shku aty ku duhet dhe kanë rejtje shumë dhe të të dhe jo vetëm pjestarët e pakicave, por edhe kërë dërëja si është si kontroli lartë i cili kontrolanta. Por ato japin logari parlamentit, është Ministria njërin direkte e kyqër dhe ediku, ka përfaqësit e vetë aty në fond, por parlamentit e ka fjallën e ti kryesore edhe aty duhet bëjmë dhe qka duhet në shojmë. Kur jemi të kë ligjet, është në diskutim ligji për qeverin. Ligji për qeverin nëse nuk gaboj parashet që
Ministria të Drejtave dhe Ministria e Popujve Pakic dhe njeriu dhe Popujve Pakic do të shkojnë në një ministri, ashtu si që ishte në qeverin Krivokapiç. Jeni dakord ju me këtë që të bashkohen në dy ministri dhe sa janë ato në kolizion janë me tjetërën? Unë e kam thënë mendimin tim në qeveri dhe para opinionit duke dikë se qeveria, në edhe të qeverisë është janë të hapura dhe e kam thënë mendimin tim edhe mendoj si jetë është i se ishtë ministria ime, ministrisë Makajlanës, babas, gjyshi, njëse vjen një kusht tjetër edhe më vjen keqësia ministri duke ditë se pikrisht është themelu nga pakica shqiptare. Shqiptare. Në jetën politike shoqësore në Malzi, aja ka dhënë një kontribut sajn, për kund razi kar duke ushtu një volumi i punës dhe duke ushtu detyrat, duke hyrë detet një rjopë, dikur ka qenë për pakica, ta shti ka hyrë detet një rjopë, dhe është bëha një ministri e gjërë, atër që ka mujtë me pa, edhe në takim me partner tonë, ka qenë bile, një dëshire, për ka qenë një gjëa qëlluar, dhe tonë partner tonë tojnë që e duhet tjetë një periud afatgjate e veçantë, se e ngritë dhe të njërëvë të dhe pjesë tjera diskriminimin dhe i Brazilin qinore e tjere tjere, i ngritë një vërmatë. Ka një gamë të gjerë brenda vetës. Edhe i ngritë, por pa marë për asyush atë, në mëndaj që ligji për qeveri kamet është një herë ashtë, më duhet që ministrit nuk duhen tjenë në ligjë, ishtë në absurde, se njëse vjen një shumicë të cila i hekata, atë ligjë, bërë një listë tjetër. Në pak janë të parashikuara 14 ministri. Nuk duhen tjetë, asë një, jo 14, për nuk duhen tjetë, duhen tjenë vetëm ato lamit e punëve. Lamit dhe do të kej ministri për këtë, po jo të përcaktuat ministrit, se sa ka me ligjë për ministri. Një shumicë 41, njësë e nërën e të ligjë, bërë një listë tjetër. I ka nëru menë, bërë një ligjën që dhe me bojnë 10, dhe me bojnë 12. Që është absurde. Pra ju mendoni që të kryot një ligjë që do tjetë funksional për më gjatë? Ligjë për ministri e diku është esenca ti. Esenca ti ka qenë që të kjetë ligjë, si në mos në aspektin kryshë qeverisë e mandat teknik, në këtë rast. Pra te, bëhet ligjë për qeverinë. Jo për caktu ministri. Ajo ka qenë thelbi kryesor. I disa pjestarve... Sepse si duket është parashikuar se qeverit po ndrojnë, mas 30 vitesh po ndrojnë çdo disa muaj. Ajo është thelbi kryesor, që për ta kufizu qeverin në mandatin teknik, për mos të bëhet përshon disa detyra, se në qeveria me ndajnë teknik, është si qeveria që ka qenë regullë, autorizime, detyret i ka isaj, vetëm se qëhet qeveri me ndajnë teknik. Qeveri është usë detyret. Atërë, do të ndalëm pak të një takimi juaj, sepse keni pasur e takimet e shumëta, por unë do të daloj takimin me rektorin e Universitetit Hasan Prishtina, zotrinë Ser Sahitin, me të cilin keni zhvilluar një bashkëbisedim lidhur me studentët. Në fakt, janë përfshi 58 studente në 14 fakultete, ka që është kuota për malin e zi. Mirë po, me 10 shtatorë, hapet e lafati dytë si pas bashkëbisedimi që keni pasur. Çfarë mund të thoni ju këtu për studentët dhe a mund të presim një rritje të kuotave apo si është situata që nga biseda që keni pasur? Sa i përket takimit edhe vullnetit që kemi edhe në Prishtinë, po më nëjtë ashtë që do të kemi edhe në sigurit e shpejtë edhe në Tiranë takime, e më nëjtë që e njësën vullneti i mirë për në dalë sa ma shumë në krah shqiptare në Malzi dhe studentëve që dhe të nesër dojnë të registrohen në universitetet në Prishtinë, po ashtu dhe në Tiranë, faktikisht tam Kosovë e Shqipëri, duke ditë se i pjesë e madhe studion në këto universitete, një pjesë studion në Podgoricë, por shumica, 70-80% studion në këto dy universitete, në Prishtinë në Tiranë. Ishtë ajo që është simptomatike se që kam marë informatë është nga rektori që vitet e kaluara, nga i numër, ka pas deri në të kohë, mas kjo është akabim, deri në 10-15 kërkesa nga studentet tonë, Malizi. Në thonë, kanë qyrë rrugët e tjera... Rrugët e tjera... Më tepër janë përshinë për universitete private. Private. Kështu që në duhet të shtionë më dhe pa shuzerastin dhe apel të bëjnë, mundën lirisht të lejmëruan dhe të kjenë kontaktin dhe me ne, në ministeria dhe për të dha një support në përkrahjet madhe për pëngjesit që mështë kjenë pëngjesa dhe për qëtu në kune i kvotë të cilë është e do mështë doshën për neve këtu në universitetet e Prishtinës e Tiranës. Faleminderit për këtë sqarim.
Ne jemi në fund të emisionit, kemi shtëruar një gam të gjerë të temave të cilat ishin dhe janë aktuale këto ditët e sotme. Për fund do doja nga ju edhe mendimin tuaj se si mendoni se do të vijojnë bisedimet për të dalun nga ky gërç politik. Cili është mendimi juaj? Si është ajo atmosfera mbret në qeverisë të cilat ju e shihni më afër shumë se ne? Po, situata është me që kam pa është shumë komplekse, është e komplikuar kur është fjala për të mëri, për të bërë një qeverisje tjetër. E një gjahë ekziston që e diko shumë subjekte politike të është i deklaruan për të bërë qeverisje teknike tjere, tjere 3 mujore, 2 mujore. Kemi pas i gratën e Zotni Ibrahimovic për si... Po, kemi flitet për një kandidatur të mundshme. Në mëndë, ai si... Dhe aja është deklaruar në fakt se çfarë do të bënte. Nuk kam gjë kundra. Pastaj kemi në opcione edhe Mandiqin, Lekiqin, shumë opcione, por... Si tjetë edhe Ibrahimovici, a ishte në kryetar në qeveri, për tha që aje e tjetëri. Në qeveri qila ka qenë... Por partia ti votoj për rëzimin e qeverisë? Po, është absurde, pas taj edhe pjesa që ka votu kuna edhe me humor. Se të përpësis mu më votojnë kuna, kur vetë në nënkryetarët që janë në qeveri, nësë mundoni përkrarë për janës tjetës, se të dojnë nuk e dojnë në qeveri dhe medalë. Edhe nejë se s'ka rëndësi, të veprimet edhe veprimet politike, normal, të gjithdo subjeni nuk më të hynë në të veprim. Asë të ti, se ti, por me najë që prapë se prapë... Por është një si një dukurie cila... Nuk kam gjo, nuk kam asë i farë problemit kuna asë Ibrahimovicit, asë gjo, por me najë ata që e kanë shtyrë Ibrahimovicit, ma mishë dalin vetë në krytë saj, ja për të shtyrë Ibrahimovicit, për dalë aty, por ata që e shtyrin, ishë ma mishë dalin vetë, duan, në pahtë saj, ajerë si me anë që tu dikur që kanë lujt me shponta. Nuk pa jemë në direkt, po pa ishte e tje. Ma mi dalin direkt vetë, që ose partijet më tike së listeve, për krahë, dalin vetë, s'ka nevojt tjesë i Ibrahimovicin për bërë. Nuk kam fare problemun me atë, është dhe prej politikë që unë e për krahë, edhe nuk kam fare problem gjanë kunda me Ibrahimovicin, është pjestari pakicës bështjake. Por, dhe të thëtë, atë që ka ishë për nësi, që mërë që duke qenë pjestari i subjekti nacional dhe duke qenë që i shumicën edhe për krasëve e kemi të shqiptarët, normal që do qyri që i pjesa shqiptarët tjetë sa ma shumë e bëshkuar, integruar dhe të përfitoj njësën nga shdoj qeverisje. Po nga kjo që i kemi qenë dhe me tash, sa ke i mujtë kemi përfitu edhe njësën nga qeverisjet që do tjenë tapër. Por në mënojnë që marë reale janë zedjet, pa marë për asyrë si ekzibicioneve që mund të ketë njësër, qoftë me Ibra, me Veqja, me Lekeqja, me këtë matë, me nëjë që zjarët janë direkt, nuk e kuptoj arsyn... Nuk do të këtë mendoni stabilitet në qeveri. Nuk se kuptoj arsyn pëse duhet, do të aj që me rëndësi e kojnë që sa më nëjë që i pa marë për arsyrë, sa mujtjet a fati dhe në zjarë dhe mundësia jonë për të shrydzuar të mirët e qeverisë për fitur votër shumë e vogërë. Nuk ka nevoj këtë këtë frikë, për në kuptoj se njëri që 20 vjetin politikë, e kuptoj që dyme këtë qeverisje e bje vota dhe për të shrizuar atë mundësi që jepë qeverisje të që jetë cekri në fillim, jo punësime, jo për të investu, jo për dhe mjetë, këtë atë për të fitur votën. Por e që aja ka marru e punë, aja punë ka marrë fundë, dhe që edhe pa marrë prasysh, a do të bëhen në dhëtor, a do të bëhen në mërës, dhe ne kemi kalu gjyse në mandatit, dhe që edhe të janë pashmanshme, do tjenë. Kështu që ma mirë është për të kuptu sa ma parë, më në zi nuk do t'jetë kërë atë që ka kënë, nuk do t'jetë kërë. Edhe kushtë dhe që i ka në një dëshim, më në zi ka hynë në një fazë të re, shoqërore, politike dhe gjeneratës të re. Për fatin e mirë, rruga vazhdojnë, dhe më thonë, e integrimit në Bashkinë Evropian, dhe nuk do t'ketë në shirkursit. Unë jam shumë i qetë për atë përnë dhe jam shumë i gëzushëm, dhe angazhimi në politikë do të vazhdoj dhe rri kur Malizi tjetë antari përhershëm një Bashkimit Evropian. Por, si do të vazhdoj rruga drejt Bashkimit Evropian e thatë qartë se do të vazhdoj? Si do të vazhdoj integrimi i shqiptarve para zgjedhjeve? Sepse kjo situate zbejt të shqiptarve... E thatë në fillim, por...
Fat me intriga dhe në lat me një pik pytje. Mendoni se do të bashkohen, që nuk do të hymë në detalje. Do tjetë ma mirë se asë njerë. Pikresht, kjo qeverisje, ne në ka dhonë, atë mësim në ka dhonë, atë në ka hapa ta dyrë, që kena po, atë që nuk kena po 30 vite. Por gjithë mone kena fitu dhe këtë gjithë duke qenë bashkë, duke qenë darë. Ne keni vipru bashkë, për të artë e kja qeveri. Shqiptarët kanë vepru bashkë. Dhe duke vepru bashkë, kanë në pas përfitime mëja. Pra e te përthash në kalla një pësim të mirë kjo qeverisje me Ditonin që ne duhet jemi bashkë. Së bashku të fitojmë ma shumë, po fitojnë edhe qytetarët. Fitojnë gjithësësi shqiptarët në përgjithësi në këtë rast. Atëherë, me këtë optimizëm, të cilën e dhatë dhe e thatë, unë ju falenderoj edhe njëherë për pjesëmarrjen tuaj në emision dhe për të gjitha këto informacionet të cilat në i dhatë gjatë emisionit Fokus. Jurojmë punë të mbarë dhe pavarësisht a jeni në pushtetin teknik apo në detyr edhe në politik në pjesën e arshme. Atëherë, miqtë dashur, ishte ky emision i radhës Fokus. Me neve në studio ishte Ministri Fatmir Gjeka, Ministër për të drejtat e njeriut dhe të pakicave. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, do të takojmë sërish me tema tjera të ndodhen në fokus të emisioneve tjera.